Pas kryeministit Albin Kurti dhe kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauk Konjufca ka komentuar deklarimet e kryeministrit, ku tha se pohimet e Kurtit, i cili tha se Lajçak është ndërmjetës i një ançëm, nuk mund të quhen akuza, ashtu siç cilsoi Bashkimi Evropian. Ai mbështet deklarimet e Kurtit duke thënë se së pari nuk mendoj që ato ishin akuza. Ishin disa konstatime të mënyrës së punës së Lajçak. Është vërejtur thënë të drejtën, qysh në fillim që Lajçak shëndrimet të cilat i artikulon, më shumë janë, le të themi, marrja e pozicionit të Serbisë fillimisht e pastaj përpjekje që përmes mekanizmeve të ndryshme dhe formulimeve që ai qet në zgjedhjet që i propozon, të mund të jenë piknisje e pozicionit të Serbisë, se si mund të akomodoj mënyrë sa më të përshtatshme pozicionimin e Serbisë. Tha ai, eksperti i sigurisë Hajrullah Tërnava, në një përgjigje për Bota Sot, thotë se Kosova gjendet në një situatë konfliktuoze me Serbinë. Ai thekson se edhe dialogu që po zgjat tash e sa vite, po rezulton pa ndonjë sukses.